Se nëse ka pasur një element vërtet problematik ky parlament, ka qenë pikërisht ligjet me porosi. E po them shqiptarve, harrojeni ligjin e teatrit. Harrojeni ligjin e aeroportit Vlorës. Harrojeni Air Albanian. Harrojeni loterinë kombëtare. Nuk janë asgjë para kësaj afere, po që ekonomike deri tani. 2 miliard e 100 milion euro, të cilën ju doni ta kaloni kështu me shpejtësi, vjedhur azi. Është e drejta e këtij parlamenti. Që nëse qeveria deri tani e ka mbyllur gjithçka në kasafort, askush nuk e di si ka zhvilluar negociatat, ku ka ngrënë e ku ka pirë, deri tani dim që ka ngrënë ke Nusreti. Kaq e dim. Këtë po. Po në fakt, ajo çfarë është e rëndësishme dhe po i kthejmë dhe fjalën si the pak më parë që kjo duhet na bëj bashk. Edhe njërën palë dhe palën tjetër. Jo, jo, kjo nuk na bën bashk. Sepse kjo nuk është prona jonë, kjo është prona e shqiptarve. Minimalisht kemi detyrimin për t'ua treguar shqiptarve se ç'po ndodh me pronën e tyre. Ku i lidhet drejta? Qeverisë apo parlamentit? Të shes diçka që nuk e ka të drejtë ta bëjë. Askush nuk e di. E vini sot në mënyrë vjedhurazi për aferën më të madhe ekonomike. Në këtë situatë ku jam, kërkoj vetëm një gjë. Ky parlament të mos e miratoj sot miratimin me shpejtësi të këtij ligji. Ky është një ligj kaq i rëndësishëm, 2 miliardë e 100 milion. S'ka pa ndonjëherë ky vend që të vazhdojmë me procedurën e vet normale. Qeveria të sjellë të gjitha dokumentet për cilat bën fjalë në këto 5 nene, po askush nuk i di. Janë minimalisht 8 shtojca, aq kam numëruar deri tani, ku tregohet realisht se çfarë pazari është bërë me portin e Durrësit. Ti lexojmë, të kuptojmë, se bën vaki edhe mund bëjmë dakord. Po kam frikë që fakti që nuk i keni sjellë sot, e doni t'i kaloni me shpejtësi, aty fshihet djalli, te detajet, te këto marrveshje.